Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se edhe në misionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me Agim Lalën, kryesuesin e listës së Durrësit për PAD-ën. Zotë Lala, mirë se edhe në misionin Këndë Vështrim. Mirë se u gjeta. Në radhë parë, për gjithë ata që nuk ju njohin, kush është Agim Lala? Së pari ju faleminderit për intervistën, sepse për ne deputetët e partive të vogla, por njëkohësisht dhe unë si ushtarak, si general, si asistent profesor, si doktor shkencash, ka qenë pa mundur për të njohur dhe për të prezentuar me publikun, pavarësisht se mjediset akademike dhe ushtarake më njohin, mirë, qoftë për karrierën time, po qoftë dhe për të gjitha botimet, apo shkrimet, apo si pedagog. Unë jam Agim Lala, jam nga fshati Rubjek, Maminas, pra jam vëndali, jam nga Durrësi. Kjo është arsyeja pse keni zgjedhur të kandidoni në Durrës, besoj. Kjo është e vërtetë. Pra, natyrisht, unë kam shërbyer në gjithë Republikën e Shqipërisë. Fillimisht karrierën time ushtarake kam filluar larg vendlindjes në Dibër, pastaj kam kaluar shkallët e hierarkisë një nga një. Unë jam pra thash nga Rubjeka, shkollën 8 vjeçare kam mbaruar në fshatin Rubjek, ndërsa shkollën e mesme e kam mbaruar në shkollën 16 shtatore Shijak. Pas kësaj kam shkuar, kam përfunduar studimet në shkollën ushtarake, kam shërbyer për rreth 10 vjet në zonën e Dibrës. Atje kam shërbyer në Kaladotës, në Selisht shumë kohë. Dhe pas kësaj un kam përfunduar akademinë e shtabit të përgjithshëm në Tiranë 2 vjet, në vitin 87-89. Dhe kam qëndruar pedagog. Mbarova studime shkëlqyer dhe kam qëndruar pedagog për rreth 3 vite. Kjo kohë, pastaj ka filluar me lëvizjet e mia të shpeshta nga komandant brigade, komandant divizionit të Tiranës, drejtor i drejtorisë operative, zëvend shefi shtabit përgjithshëm, shefi shtabit përgjithshëm, komandant forcash, i forcës toksore, i forcës ajrore dhe detare. Pra, kulmon të ekshefi shtabit për gjithëshëm. Po. Një karriere pas ushtarake, Zoti Lala, pse vendosët të hyrët politikës? Fati... Pse pikrisht me këtë forcë politike, PAD-ën? Fati, në fakt, të është tërguar bujarë me mua, më kalodhë, faktikisht, sepse më është dashur të provoj disa pozicione, kam studiuar në brëndë dhe është vëndë kam rruar disa akademi, përse vendosë unë për Aliancën Demokratike? Natyrisht, unë kam vendosër sepse jam njëri që më përqenë sfidët. Duke qenë student i shkëllqyër, edhe një jetë në fakt, kam qenë i drejtus që vetë karrierë të rgonë se jam vleshësuar nga e prorët e mi, që nga vitit 80 e në vazhdim. Pra gjithmonë kam sfiduar, në çdo betejë që jam futur në kuptimin figurativ të fjalës, unë kam fituar dhe kam dalë fitimtar. Nuk do të kisha dashur që të konkuroja në një forcë të madhe politike, që në fund fundit të vendoshin kryetarët dhe për mua të vendoste sfondi që kisha pas, flamurin një partie, sepse si pas meja të paktën, si pas logikës time, në këto 27 vjet ne kemi provuar dhe kemi parë shumë. Më vjen keq që dalë sot në këtë lloj plani, sepse të gjithë në vitet 90 ne kemi pritur shumë nga sistemi i ri. Por në këto 27 vite ne pjesa më e madhe e popullit është e zhgënjur. Është e zhgënjur nga premtimet që u dhan, pikërisht nga kjo klasë politike. Dhe më vjen keq dhe dua ta përmend. Është kjo klasë politike që fut në vitin 90, pjesë më e madhe. Pra, një herë futet si opozit, një herë si pozit në parlament dhe ndrojnë rolet. Dhe me keqje më e madhe ajo që më thon sot votuesit është që pasi premtojnë shumë gjëra në zonat e tyre, vitin legislaturën e ardhshme ndryshojnë zonë, kalojnë nga Kuksi, vinë në Tiranë apo shkojnë në Shkodër apo shkojnë në Dibër. Është thjesht për çmangur dhe përgjegjësitë, domethënë, për premtimet që kanë bërë. Pikërisht, pikërisht. Ju do të thoni që pse zgjodha unë Aliancën. Unë gjykoj që Alianca Demokratike është një sipas programit është një parti e qendrës, është jashtë konflikte si parti, duke qenë e qendrës, gjykoj që mund të jap
shtytje parlamentit shqiptar, politikës shqiptare. Duke parë që më mirë që shtysa e disa shokëve të mi, naturisht edhe disa pedagogëve të mi të cilët unë i falenderoj, që ma kërkuan me forcë që unë të futem në politikë. Naturisht nuk me këtë karrierë që unë kam, naturisht nuk dikush nuk do të pranonte ose nuk do të dëshironte të futesh në një forcë të vogël politike, sepse mund të mos zgjidhet. Dhe në farmase do të thuat ai ishte u fut, por nuk kandidoi, nuk fitoi. Por siç thash unë dëshiroj të rrezikoj. E para, e dyta, kam kërkuar të vinë vendlindjen time në Durrës. Kjo është arsye pse kryesoni listën e Durrës pse? Po, kjo është arsye që unë vinë në Durrës. Natyrisht Durrësi është kënaqësi që ti jesh nga Durrësi, por është dhe obligim të kandidosh për Durrësi. Durrësi ka pas burra më të mençur, burra dhe gra më të mençur nga unë, të cilët qoftë i kemi mësuar në shkollë, por qoftë edhe i kemi parë në jetë. Dhe natyrisht kjo është arsye që unë u futem me aliancën. Ka shumë djemë dhe vajza nga Durrësi, profesorë të nderuar, pedagogë të nderuar, agronom apo të fushave të tjera të cilët nuk është dhënë mundësia nga partitë kryesore të kandidojnë. Pse them unë nuk është dhënë mundësia? Po shikoj që listat e partive kryesore janë mbushur me djemë dhe vajzat e reja. Nuk kam asgjë për djemë dhe vajzat e reja, bile kam shumë respekt për rininë. Po kjo nuk do të thotë që me qenë se duhet të ndëgjohet zëri i tyre në parlament, dhe në parlament në të marrë një fëmijë po kopshti që të ndëgjohet zëri i tij. Kjo është mendimi im. Por mbi të gjitha, unë do të gjykoja që parlamenti është vendi ku jepet mend. Dhe sipas logjikës time, duhet që në parlament të vinë njerëzit më të zgjuar dhe më të përgatitur, më të suksesshëm në fushat përkatëse. Sepse ato do të përpilojnë, do të hartojnë ligje, do të kërkojnë llogari. Pse? Pse ky problem, ky projekt apo drejtimi strategjik i shtetit shqiptar shkon në këtë ka apo frenohet apo nuk ecën përpara. Ky është paktën këndvështrimi siç e shikoj unë çështjen e parlamentit. Kush është platforma juaj zoti Lala, domethënë? Ne kemi zhvilluar takime me votuesit e mundshëm, domethënë çfarë u keni premtuar aty? Natyrisht nuk du të them se platforma e Partisë Aliancë Demokratike është shumë e ndryshme nga të tjerat. Du të them dhe tjetën që Shqipëria ka aq shumë ligje dhe aq të mira të para që janë përgatitur, ka një kushtetutë shumë të mirë që mund të përmirësohet natyrisht, por ne nuk vuajmë nga ligjet, nga kushtetutët apo nga programet. Çdo program, siç e shikon, siç mund ta shikosh, është më i bukur nga tjetri. Dalin, premtojnë, po problemi është kur bëhet ajo check and balance ose kontrolli i realizimit të detyrave, kjo vlen për dëshirorin. Çfarë duhet të them me këtë? E nisin gjithë me vrull. Do të bëjmë këtë, do të bëjmë atë. Premtojnë shumë nëpër fushata. Dhe gjëja më karakteristike në këto 27 ditë kush ka qenë? Kam dëgjuar gjithmonë që analiza e 100 ditëve të para të qeverisjes. Pas analizës e 100 ditëve të para, në vit që i hidhet faj qeverisë më pashme, harrohet dhe kalohet në një analizë formale vitin e parë, vitin 2 zbat fare, vitin 3 zbat fare, nga mesi vitit 3 pasaj thotë, rritje tonë janë madhështore, në votoni për sëri. Pra, unë gjykoj që kjo formë duhet marrë fund. Je në parlamentin shqiptar, je deputet i parlamentit shqiptar, unë kam thënë dhe një studi tjetër, nëse do isha dhe kandidat i pambarën, do rrije vetëm 4 vjet në parlament. Por, ama, nga foltorja e parlamentit, unë do të ngreje zërin fort, për të zbatuar lishmërin, për të zbatuar këto parti që fitojnë, të zbatojnë programet edhe zotimet elektorale. Por frika ime është që përse nuk marrin të zotime? Po i kanë me radhë. Një herë Majda, një herë e Djatë, një herë LSI-ja dhe kështu që mbulojnë gabimet e njëri tjetrit.
ky është paktën në këtë pikë, ky është mendimi. Praktikë rotacioni sjell të gjendje ku jemi sipas jush, domethënë. Sipas me situata e rëndë ekonomike nuk ka shpjegim. Fshatarët po jo vetëm fshatarët, dhe qytetarët, gjithë janë në gjendje të mirëshme. Unë kam hyrë në shtëpi në shtëpi. Kam parë edhe të ardhurit nga zona e Dibrës, paktën ato që unë dikur kam punuar në zonën e Selishës si komandant atje, janë më të varfër nga çka kanë qenë. Janë në situatë tmerrsisht të mirëshme. Të hidhen në qafë, qajnë. Thotë, shqyrë që doli një dia Lionit, në base do gjejmë një derë, do hapet dhe do të themi diçka, do ankohemi. Dëgjon në histori nga më të çuditshmet. Histori korrupsioni, histori frenimi të problemeve në hipoteka, histori largimesh nga puna. Tu nuk them, qoftë majtë, qoftë djatë. Pra, të gjithë kanë pjesën e vetë. Ndaj thash që 27 vjetë ne çfarë kemi bërë? Vetëm kemi bërë rotacion pushteti, ndërsa njëherë në pozit, njëherë në pozit, dhe ky grup deputetësh nuk marrën përgjegjësi. Ky është mendimi im. Zoti Lala, ka shumë ish ushtarak që po na dëgjojnë ndoshta në këtë moment, çfarë premtoni për ta? Ish ushtarakët ose dhe ushtarakët? Edhe ushtarakët. Realisht janë shtresa, do thosha, jo me e vujtur, por shtresa me e bindur e shoqërisë. Është shteti realisht mbahet nga këto njerëz. Por janë njerëz të cilët asnjëherë nuk janë ankuar dhe keqja më e madhe janë keq trajtuar. Shumë nga ato miqtë dhe shokët e mi oficer, të cilët kanë shërbyer në Sazan apo në Korab si puna ime apo në Gramoz apo kudo, në bateritë e lartësive, ku ato kanë shku, kanë rritë fëmijët atje në ato lartësi, sot paguan me një pension qesharak. Për faktin e një ligji, i cili 10.122 datë 15.5 i sigurimit shoqërore, që unë gjykoj që nga qeveria që shkoj, ose që është aktualisht Partia Socialiste, ju premtua në zgjedhjet e mëparshme që ky akt normativ do të zhbëhet. Unë nuk them mase do të zhbëhet ose do të zhduket, por ai duhet përmirësuar. Është e turshme që një ushtarak sot merr një pagë pension kalimtar tepër të ulët. Keni një propozim konkret, më thonë, si duhet përmirësuar? Si pas logikës, një nga arsyet që jemi fut mjaftë nga ish ushtarët, qoftë ish shefi shtabit përgjithshëm Max Malaj, qoftë disa general të tjerë, kolonel apo inxhinier Eda Bazi, i cili është kryetar i partisë. Një nga pikat e programit ton është vlerësimi i kontributit të figurës së ushtarakut. Pra, duhet patjetër që nëse ne mendojmë për të rritur sigurinë kombëtare, mbi të gjitha, jo vetëm ushtarakun, pra ne duhet vlerësojmë mbi të gjitha njeriun, por dhe ushtaraku është pjesë e kësaj shoqërie. Dhe ato duhet trajtohen dhe mirë trajtohen ashtu sipas ligjit të këtij shteti, të kësaj shoqërie. Pra atë që ato i kanë dhënë shoqërisë shqiptare. Problem tjetër që paktën unë gjykoj që duhet parë për ka shumë probleme që në pamjet parë dikush nga këto pushtetarë thotë çfarë flet ky general? A i ka qenë drejtim? Po, kam qenë drejtim. Dhe natyrisht, në drejtim, them se kam qenë i suksesh. Fakti që unë kam drejtuar, në qofë se të shprejmë këshu, grupin e punës të pranimin të Shqipërisë në NATO, nga vitit 2006 deri në 2009 në pranim, natyrisht, them se rezultatet janë te propozitive dhe ne kemi mësuar shumë nga kjo situatë. Megjithatë, pa u shmangur nga ky problem, unë do të thosh edhe është dhe një problem tjetër, që ne mund të zgjidhim ashtu si që duhet zgjidh, në ndihmë të komunitetit. Ne kemi shumë objekte ushtarake të cilat ndodhen të përhapura anë në banë Shqipërisë.
harxojmë resurse njerëzore për t'i ruajtur ato. Unë do thosha që duhet gjetë gepi ligjor, hapsire ligjore, që ato t'i këllojnë një komunitetit. Dhe të pos i marin njerës të cilët janë qoftë anonim, por qoftë njerës të cilët nuk kanë asnjë merit për këtë problem, por mbi të gjitha, këto objekte mund të shërbejnë komunitetit, qoftë për shkolla, qoftë për objekte të tjera sociale, apo për shumë gjëra të tjera, qoftë për ndihmë të bashkive, apo mini bashkive, apo komunave rreth rrobat. Pra ju si forcë politike premtoni që ta zgjidhni këtë problem. Janë probleme shumë të zgjidhshme. Legjislacioni shqiptar i parashikon të gjitha, por për qëllime që nuk është mirë të themi, sepse njerëzit acarohen, por për qëllime të dikujt, besin të bllokuara, të ngrira. Ka ardhur koha që të gjitha këto të shkrihen, të shkojnë pranë njerëzve, pranë komunitetit, në ndihmë të komunitetit, për rritjen në qoftë se do të flasim e nivelit të komunitetit. Zilala, në qovë se ju do jeni në parlament, qëfar risie do s'ilën e? Bitë gjitha, ka një shpreje që biznesi duhet të mësoj nga vendimari ushtarake, sepse të dyja palët luftojnë për të fituar. Vendimari ushtarake nuk është thjesht si që mund të kuptohet thjesht ushtarake militari. Jo, është një radhë pune e disiplinuar që detyron liderin, drejtuesin, që të ndjekë nga fillimi deri në zgjidhjen përfundimtare dhe në ndjekjen e procedurës për zbatimin e një procesi apo një procedure. Çfarë afrojmë ne? Ne afrojmë mbi të gjitha eksperiencën. Unë kam një eksperiencë, paktën unë kam një eksperiencë 35 vjeçare si drejtues, si administrator. Pra, në planin ligjor, në planin financiar, në planin ekonomik. Pra, jemi monitoruar, kemi kaluar disa shtigje, disa hapa, disa çekime, të cilët realisht në kanë bërë të suksesshëm. Unë do të them vetëm për veten time. Unë jam marrë me drejtim që në vitin 82, që në moshë fare të re. Natyrisht, në atë kohë të drejtosh 700 burra nuk ishte e lehtë. Të kujdesesh për këto 700 burra, për ushqimin, për stërvitjen, për jetesën, për fjetin, për rujtjen, për sigurinë, e për shumë probleme të tjera që sot nuk mund të mendohet se 700 vet aktiv janë bashkë me një zonë administrative. Pra, duke patur një eksperiencë kaq të gjatë, duke mësuar mirë procedurat e funksionimit të organizimit të punës, natyrisht, unë këte i afroj elektoratit, këte i afroj që të fusë në parlamentin shqiptarë. Njëkësisht, duke qenë dhe pedagog, unë jam autor i disa tekste, jam autor dhe i vendimarës ushtarake, por në kapitullin e parë kësaj është pikrisht vendimarje në kushtet e ekonomisë. Qëfar do të tema këta? Ne si ushtri, në ushtrin tonë, që nga vitit 2000, e në fut procedurë standartet në NATO-s. Dhe pikrisht, procedurët kryesore nuk janë thjesht procedurë ushtarake, duhet kuptoni. Realisht, duke qenë në ushtri, mbrenda kazerme, shumë gjëra nuk njihen. Shifet thjesht si problem ushtarak, problemi ndaluar, është gabim, ne kemi qenë shumë të hapur, jemi munduar të jemi shumë të hapur, por nga njëherë, ministrat vinë dhe thonë, unë di gjithë shka, di më shumë nga një general, sepse kemë bërë tre disbor, dhe drejton apo komandon generalin, natyrisht politika është aje që drejton. Nuk është as generali, as pjesë ushtarake. Është pjesë politike. Por, në planin e zbatimit, në planin ushtarak, ose të implementimit, duhet kuptoni që në ushtri janë fut disa procedura standard të NATO-s, dhe nuk janë tonat.
po e them, janë të NATO-s. Janë disa standarde të paracaktuara të organizimit, qoftë të funksionimit të logjistikës, qoftë të furnizimit të po e them të furnizimit me karburante etj etj. Janë procedura standarde, të cilat nëse ne do të implementojmë në ekonomi, natyrisht do të jemi shumë të suksesshëm. Zilala, ju folë faktikisht për Durrësi, po në qytetet e tjera, kush kandidon për këtë forës politike? Kjo është arsye që unë prapu afrohu kësaj force, sepse pranë kësaj force janë afruar figura shumë të njohura. Ish shefi i shtabit përgjithshëm, zoti Max Mala është në Vlorë, asistent profesor Bernard Zotaj është i dyti në Vlorë. Njëkohësisht në Elbasan është zoti Arben Hoxha dhe i dyti është general Aliko Laza. Në Korçë është një kolonel tjetër. Në Tiranë është vetë kryetari i partisë, zoti Abazi, dhe kryesisht janë figura intelektuale, janë figura me një eksperiencë të gjatë drejtimi, të cilët kanë çfarë japin parlamentit shqiptar dhe kanë çfarë fusin të reja në parlamentin shqiptar. Se natyrisht në politikë, nëse rrin 20 vjet, shterojnë dhe mendimin duke qepa. Pra, që të fillosh të rritësh nxitimin, thuhet në fizikë, nëse do të rritësh nxitimin, natyrisht duhet të shtosh diçka. Atëherë, nëse shton vlerë të reja me këtë background, me këtë eksperiencë, natyrisht nxitimi do të ndryshojë dhe nxitimi do të ndryshojë për nga kahu pozitiv. Kjo është ajo që unë them që duhet apo ka nevojë politike shqiptare sot. Së dyti, në qovë se do të referohemi figurës zotit Malej, është një figurë e qetë, nuk është konfliktuale, njifet nga gjithë, ajo që po i mungon politikës shqiptare, po ndjojmë gjithë do ditë një farë agresiviteti. Tu duhet konkurohet me vlera, me eksperiencë, dhe jo me të bërtitura, me të qera. Natërisht, do t'i këthemi përsëri asaj që proverbet anglesë që fukaraj, kur investon, me ndodhë gjatë. Dhe i gjukoj që poplë shqiptarë sot do t'me ndodhë mirë për parlamentin e ri. Do zjedhë njerëzit më të mirë që ta qërën atë për para. Ne ushtarakët, unë nuk dalë si ushtarakë sot. Natërisht u kam 5 vjetë që jem lërguar nga ushtëria, por në shkollë ne kemi punuar shumë në planin e marrëdhënieve civile. Kam studiuar dhe jam i fushës së letrave, njëkohësisht. Pra, kam një eksperiencë të gjatë dhe që unë mund ta bëj në funksion të elektoratit. Pse duhet të votojnë, zoti Lara? Pikrisht për këto probleme që thash. Mbi të gjitha, për eksperiencën që unë kam, për konsulencën që unë mund t'ja parlamentit shqiptar, që është në fushën e legislacionit, që është në fushën e sigurisë, për që është në fushën organizative. Pra, kjo eksperiencë, dhe kjo eksperiencë nuk është eksperiencë e thota Gimlala sot, sepse i duhet sot a thotë, sepse do të kërkon zgjidhje, jo, nuk kam asnjë problemi për të zgjedhur, thashë dhe njerë. Unë kërkova të sfidoj, më dhimbset vendim, realisht e kam, kudo që kam qenë, është ngritur me madhështi flamurin shqiptar, kudo që kam studiuar, kudo që kam shkuar dhe kam zhvilluar stërvitje apo kam lektuar, dëshiroj që këtë eksperiencë unë ta fus në parlament. Pra, këtë lloj, në kuptimin e mirë të fjalës, këtë lloj discipline. Dhe nuk ka pse të friksohet kush, pse themi disiplinë. Disiplina është ajo që e ka bërë Gjermaninë të jetë atje ku është, apo Amerikën të jetë atje ku është. Unë kam studiuar në Amerikë, dhe nëse themi që komunizmi ishte ngritur, komunizmi ishte ngritur në Amerikë, po jo është si që mendoshim ne. Hiq ka pakët të kuq, ndërsa mënyra se si është organizuar ekonomia atje, natyrisht është në ato mendime. Disiplina është në... Disiplina është pashësore. Procedura standarde. Ato që dë bëjsh
këtu, sot, duhet ta bësh edhe pas 50 vjetësh. Marr një problem që është diskutuar apo është sulmuar qeveria aktuale. Qoftë në politikën e jashtme, qoftë në dhënien e koncesioneve. Mendimi im është që ne kemi shumë qendra shkencore, kemi akademira, kemi qendra të cilët njerëzit paguhen për të shkruar. Po këto njerëz për çfarë shkruajnë? Ne kemi në një shkrim timi nuk kam thënë, a nxjerrim mësim nga pësimet dhe e lexojmë ato që shkruajmë. Cila është ideja? Ne kishim përmbytjet. Ne kemi shumë akademi. Ne kemi shkollën ushtarake, kemi akademinë ushtarake, kemi grupin e emergjencës civile, kemi të gjitha ato ekipe të ministrive të linjës, të linjeve të ndryshme, që kanë ekspert. Po ku janë? Ku i kanë mendimet? Marim problemin tjetër. Liderët tanë, drejtuesit kryesor të partive, por drejtuesit kryesor të shtetit, duhet të mësohen të mos deklarojnë gjëra me mendjen e tyre. Duhet deklarohet vetëm sipas një konkluzioni shkencor të dhënë nga akademit, apo nga qendra studimore, nga akademikët. Unë nuk jam dakord që shumë profesorë rrinë rrugëve. Profesori nuk duhet dalë në pension, por ai do të mbledhet dhe natyrisht ai paguhet, por ai do të formulojë mendimet, cilët do të jetë linjat e politikës jashtme të Republikës së Shqipërisë. Dhe presidenti ynë apo kryeministri jon, ku shkojnë në Bruksel, do të ketë 5 gishtë letër të përgatitur pikërisht nga këto akademik, dhe jo nga një këshilltar, sa doj zotit tjetë aji, edhe unë me qenë. Sa doj zotit tjetë unë? Unë nëse i nëse jam ministrë mbrojtje, natyrisht do kemë dhe këshilltar ushtarak. Përse? Do të akesh. Qalon këtë problem në sistemin tonë, zotit Lara? Unë them se qalon dhe qalon shumë. Marim koncesionet që janë dhënë. Cili nga këto koncesione i qëndron debatit dhe logjikës për 50 vjet. Flasim për procedurë, nuk flasim ky apo i koncesion, nuk hyn ato. Nuk jam unë specialisti kësaj fushë, por specialistët e fushës duhet të ndërtojnë procedurat që kryeministri, ministri i linjës apo kushdo qoftë të jetë i detyruar të zbatojë. Dikush do të thotë mua, kush tha se s'ka? Unë them se nuk ka. Ose më mirë, janë, për nuk janë të sankcionuara. Pra, ato duhet të sankcionohen dhe duhet të jetë gjatë që të futen në parlament dhe mos të ketë drejt asë një t'i lëviz dhe jo për 5 vjetë, jo për 6 vjetë. Procedurë standarte duhet të jetë procedurë standarte, duhet të jetë një manual. Në qofë se shprejemi... Edhe anullimin në një moment saktuar, dhe më thonë. Jo, anullimin do të ketë penalitete. Sëpse, faktik i shteti shqiptar papaguan shumë penalitete nga gjyqit që pëhumbë. Nga rinë ndërkombëtare. Dhe këto e në parate të kësa përkusëve shqiptarë. Po pse? Apo, largimet ka punë. Janë shumë, shumë kuadrat cilët janë nërguar. Gjukatët kanë dhenë verdikë në që të të këthejanë. Dhe mirë kanë bërë. Por delë problemi dytë. Kush nga ato që ka firmosur për largimin e tyre nga puna, ka mbajtë përgjësi. Që përgjësia ndoshta është institucionale në këtë rast, domethënë. Jo, përgjësia nuk është institucionale për mendimin tim. Përgjësia është individuale e lidhet dhe në manualet tonë thuhet, apo në rregullorët e çdo institucioni thuhet, përgjësi mban ai që hedh firmën. Banë përgjësi për firmën e hedhur, dhe ato që përgatisin, juristi apo specialisti fushës që përgatisin për ta firmuar. Pra, ne duhet të ndërtojmë procedurat atila, dhe këte afrojmë ne në parlamentin shqiptar. Pra, në përmjet nismave ligjore, si pas logikës time, duhet që të ndërtojnë metodat atila pune, që Agim Lala, nëse ullet në postin e ministrit, ku she që ministri para ti për shkarkimet e zem e 5 punojësve i paguajti nga xhepi, apo u dha për ndje, jo vetëm që ti paguaj, po të shkoj edhe në burg, nëse ka shkeligjit, atëherë unë kur futem në zyrë, do të më frëgllojnë këmbët, sepse kam frikë se mos e pësoj si para arsi im. Atëherë Shqipëria do të ecë. Kjo nuk është frikë, kjo është zbatim ligji, është shumë e thjeshtë. Zotë Lala, pyetja e fundit, kush janë pritshmërisë e
forcës tuaj politike për zgjedhjen 25 qershor? Pritshmërit. Të jemi sinqerë që ne nuk kemi mundësi të dalim në televizion. Televizionet janë totalisht të bllokuara. Prandaj thash që në fillim ju falënderit që më ftuat, që unë kam mundësi të them dy fjalë apo të më njohin elektorati. Unë nuk kam dhe i kërkoj falje elektoratit, sepse masa pjesë më e madhe e elektoratit nuk e di fare që Agim Lala është kandidat, sepse unë nuk kam kohë shpatë. Pra, ne nuk kemi në i force madhe, që të fillim të bëjmë mitingje, që të marim zyrët, hapim e tjerë e tjerë, që të marim njerës. Pra, në përmjet kësaj, unë i bëjthiri që ja ku jam. Jam unë. Por, cilë është për të shmëria? Nëse ne do të zgjohemi nga këj gjumë që në ka gjetë, ka ka qëko, që të më zvëtojmë më për qyrkun, që është flamurin partive, po të vëtojmë për njerësit, unë them se aliancët du të fitoj. Unë mund them vetëm dy lafe, që nëse partit, apo kandidatët që dalin nga partijet, nga partit, me list, naturisht janë produkt të kryetarëve, tek partit e vogla, dhe ata e din për nder partijës që i ka vendos, dërsa aji votusi nuk ka për të takuar më se është në list, aji thotë, pse du të shkojë unë shijak? Shpun ka mu? Dërsa unë nuk kam nga të shkoj. E pare jam vëndës. E dyta, jam ky që jam. Pra, unë, apo kush do tjetër, tek partit e vogla, i bëjnë derë partis për kandidaturën. Pra, dhe kjo është arsye që partit e vogla mendohen shumë kur zjedhin kandidaturët. Përse? Për të tërhequr elektoratin. Nërse partijet demokratike, partija apo LSI-a, duke patur flamurin, thonë, ato do të votojnë. Do votojnë për Silën, jo për... Për Silën, pikrisht. Edhe në takimet që u kam patur, shumë thonë, por për tip, me gjithë këtë eksperiencë, në general, pëse nuk e erdhë për këtë, apo për këtë forcë? Si ka mundësi, vje ky, dhe vje për këtë, po ne, që do të nga bëjsh neve? Sepse, problemi ka shkuar aqë vrasht që ka shkuar thjesht e këni parti që masën esër e si stanë më në punë. Nërsa unë nuk do të prendoj këtë gjërë. Unë do të ti them popullit që unë do futëm në parlament për të dhënë mendimin tim për në ngritur zërën kundër padrejtësive, por që të zbatojnë ligjet e shtetit shqiptar. Që të ndërtojnë procedurë që ky shtet të zbatojt, të ngrijet. Ne këte po kërkojmë. Ne futëm Shqipërinë në NATO. Ne kërkojmë të fusim në BE. Duhet dhe e mos. Është turpë. Një Shqipëri e cila duhet të pranojmë që tek Shqipëria janë disa shtete që shikën. Shikën Shqiptarët e Maqedonisë. Habin sëtë. Nga shteti mëm. Shikën Kosovë nga shteti mëm. Shikën Luginë e Preshevës nga shteti mëm. Shikën Shqiptarët e Malit Zi. Kjo nuk do të që ne kërkëm ndëshimë. Jo, për Shqipëria du tjetë model. Që të bëtë model Shqipëria, që të futër Shqipëria në BE, naturisht, është një plus jashtë zakonshëm për 10 milion Shqiptarë. Paktën, kjo është mendimi. Lala, duke ju uruar suksese në kandidimin të uaj, unë ju falendoj që kështë asë emisionën këtë vështërim. Që knajsi, që ishë me juve, masë do të kërkoj vetëm një falje për gjithë ata që rrezik nuk do të arrit të takoj për arsye të kohës, jo sepse nuk dua të t'i takoj, do kishe dëshirë të isha fut në çdo familje dursake, në çdo familje krutane, në çdo familje shijakse, që të ndaj me to mendimet e mija dhe çfarë unë mund dhe duhet të bëjë për ta. Ju falenderoj edhe një herë. Edhe një herë falenderoj zoti Lala. Të nderuar të shikues, ky është e këndvështrim për sot, ishim me Agim Lalën, kryesuesin e PD-s për Durrësin. Unë do të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.